Komuna e Prizrenit u ka bërë thirrje fermerëve që ata ta aplikojnë për aplikim në kuadër të implementimit të furnizimit me farë misri, për të realizuar mbjelljet pranverore në komunën e Prizrenit me misër. Lidhur me këtë ka folur edhe drejtori Egzon Elshani, i cili ka theksuar se thirrja publike është hapur për aplikim prej datës 3 prill deri më 13 prill 2018. Qëllimi i thirrjes për aplikim është parashtrimi i kërkesës për furnizim me farë misri, për realizimin e mbjelljeve pranverore 2018. Kriteret e përgjithshme të pranueshme duhet pasur mbi 5 ari. Për parësi kanë fermera që kanë trajnime në këtë lëmi dhe kanë vetëm një burim të ardhurash nga një person. Dokumentacionet e nevojshme, kopja letërnjoftimit të vlefshëm të Republikës së Kosovës, certifikata regjistrimit të fermerit, numri identifikues i fermerit, certifikatë mbi pronë kopje, vërtetim i tatimit në pronë, vërtetim i pagesës së taksës për mbeturina, këto janë vetëm disa nga dokumentacionet e kërkuara.